to the beat, y'all. The body rock, y'all. The legs pop, y'all. Ti të tretë pas dy klipeve të sukseshme. Korabi ka përfunduar shkollën e ulë të muzikës për piano, pastaj liceun artistik Prenk Jakova për kanto këtu në Prishtinë. Vazhdojmë me studimet për kompozicion në Akademinë e Arteve të Bukura në Tiranë. Vitin e kaluar, Korabi doli me dy këngë dhe videoklipe të cilat u mirë pritën menjen nga publiku i Gjerisht, e kënga Banese Vogël dhe kënga A Dalim Sonte. Sonte Korabi na vjen me albumin e tij të parë, i cili titullohet Të Kam Gjetur, një album përmbajtësor, si nga ana tekstuale ashtu dhe nga jo muzikore. Këti albumi i prinë edhe kënga Të Kam Gjetur, këngë e cila është videoklip dhe është realizuar nga shtëpia filmike Videoart. Unë nuk duhet zgjas më shumë, por ju ftoj të nderuar mysafir ta shohim videoklipin më të ri të këngëtarit Korab Shaqiri. Gjithë të tjera të vinë në rëndë, kurse e dyhta është se unë i kam lerë sot këtë gjithë mi shtemi dhe duha t'i falem rezidën që këtë gjithë kohën për në arsante. Falem dhe. Korab, do t'i ftosh bashkë punëtore në skejmë, apo do t'i falindërosh kush është për kujdes për klipin, për këngën? Bashkë punëtore të kemi pak marrushëm, edhe nuk dalim skejmë, po unë du t'i falindëroj. Më kam një lidhë gjatë këtë cilët nuk mund për i përmendë. Falenderit për i spari kompozitorit dhe orkestruzit mrekullushëm Gjevdet Glashit. Për në ti talent që në këtë argot, e së të mos për shiva të rëmësime dhe ti. Duhet i falenderoj djemët e shpis Videoart, cilë të bënë një klip, jo vetëm të klipo edhe dy klipet të tjera, dhe më thënë gjithë se i tre klipe kanë bërë, dhe du t'i falenderoj shumë për punën e tyre. Gjithashtu du t'i falenderoj edhe Sepetin Gjogër, një kompani dizajni në Londër, cilë të mundësoj është sponsori këti videoklip. Të falenderit. Falenderit rizizorit dhe mingu tim Shtrajt Ilir Kabashit. Për gjitha të falenderoj se të mësë për pjesën e këngës për kam gabuve. Falenderit Adelina Paluës, një këtarës të rejtë, me një satë mrekullushëm cilat gjitha kanë për nejë regullon zërë i sajë. Falemderit, Adelina. Falemderit, vlau tim, Drenas Shashirit. Për gjitha veshët që i ka zqedë, në qëtë vend ku kom dalën edhe kom janë prezentu. Janë veshët e ti ato cilat unë prezentuam gjithë mund. Falemderit, Drenas. Falemderit Jusa Metaj për krimin që ke bërë tre videoklipet. Falemderuam nga zemë. Falemderit Valion Gashit, Valionit të Vogës, për kujdesin e flogëve. Falemderit Avni Selmanit,
Që ndryshe njofim ne si Avnia e Viktoris, a i ka bëhet gjitha fotot e albumit. Edhe në fond këtë se Fadili Kosovës. Faleminderit Agronit dhe Dardanit Projekcioni Visioni për dizajnin rinor të albumit. Faleminderit miku tim Bekim Gurit për lojën si magjistar në klipit që ndoshet. Faleminderit Rolindës, qikës me maskë, cila kalu këtë klip. Edhe du t'i thënë që Rolinda duket më bukur pa maskë. Faleminderit 5 vajzave, Nesës, Mimozës, Lirëdonës dhe Vlorës. Për vazhdimin që cilat i kanë dhënë më shumë ritëm këtij klipi. Faleminderit Bezhet Hazirit, djalit, për gjithë organizimin që na i bën. Se me pa është i vogël, po hyn te ato që janë të vogla me vlerë të madhe. Faleminderit Bezhet.